nuk është taktik politike, por kundër përgjigje ndaj barrierave të Serbisë. Me këto fjalë ka mbrojtur vendimin e tij për të zgjeruar masat e reciprocitetit ndaj Beogradit, kryeministri në detyrë Albin Kurti. Sipas vendimit të ri të qeverisë në detyrë, asnjë maune nga Serbia nuk mund të hyjë në vend nëse në dokumenta nuk është emri Republika e Kosovës. Ne kemi thënë që jemi të interesuar për reciprocitet duke hequr barrierat. Mirë, por nëse Serbia i shton ato, atëherë ne do të kundërpërgjigjemi. Është zyra ligjore në Ministrinë e Ekonomisë, e cila ka bërë analizat e kësaj situate dhe përsa ata e kanë dhënë qëndrimin e tyre se është nevojshme të merret një mas e tillë kundërvënëse, ne e kemi vendosur në mbledhje të qeverisë. Vendimi ka nxitur reagime të shumta në Kosovë, Bruksel dhe Serbi. Presidenti Hashim Thaçi dhe i mandatuari për formimin e qeverisë nga radhët e LDK-s Abdullah Hoti e kundërshtojnë vendimin. Ministri i Jashtëm Serb Ivica Dačić tha se rikthimi në tryezën e negociatave nuk do të ndodhë derisa autoritetet e Prishtinës të bëjnë një hap prapa, ndërkaq i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit, Miroslav Lajçak, u shpreh zgënjur lidhur me masat e reja. Veprimet të tilla të njashme sipas si minojnë dialogun dhe duhet të hiqen menjëherë, por kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani u kundërpërgjigj Lajçak duke i dalë në mbrojtje kryeministrit në detyrë. Përmes një postimi në rrjetin social Twitter, ajo tha se të hedhësh poshtë parimin e reciprocitetit do të thotë të refuzosh marrëveshjet e arritura në dialog.